Ndërkohë Djola në momentin që u bashkuat pjesë në këtë bisedë po na tregonte edhe për një mënyrë në se si mund të ushqejbi për gjatë kësaj për, për gjatë verës për te fakti që duhet të hidratohemi. Djola ka dhënë një sugjerim për një lloj uh, dietë ushqimore regjimi. Po, regjimi i cili ashtu siç e shpjegova bën bashkë edhe të ngrënit edhe të të mos ngrënit. Uh, me pak fjalë unë uh, mëngjesin nuk e jo, konsumoj. Si, jesh morale 12 me, 6, 20 20 me që do të thotë në mëngjes, në qohem, është shumë më rëndësishme që të gjestin në severës të pijet u i nëzet, ose të pijet u i ngrot. Një ndërgjërat për shumë që përveç e që përmëndi doktoresha doktoreshe që i thashë shumë bukur, është që në qofë sa nuk i dretoj me mjaftu shumë, në plakem i parakohe, lë kura jo në varet parakohe, humbet kolegjeni dhe në fillojnë rudat. Kështu që ato që në dëgjojnë, që do zonja, që jemi më të fiksuar për pjesën në e, e estetikës të lëkurës, pamjes fizike, pa tjetër që duhet e marrë në konsiderat. Uh, në mëngjes, uh, gjithmonë filloj me një gotë me ujë të nëzet, uh, si në temperaturën e qajtë, mund të kem hedhur brënda disa fareqia për të marrë acidet të ndyrori që mua, uh, du, që të gjithë neve në duhem për të uh, funizuar trurin tonë apo gjithë që lizë tonën, uh, mund të shtoj pak gjingër, mund të shtoj pak limon, dhe mund të pi varet nga koha, nëse kam mund E përmbush, atër që e tha doktoresha, një dhe në 2 litra, ujë në ditë? Atëherë, kjo është shumë individuale, sepse në qofë se unë rëgjit ditën dhe ha një bostan, që mund të kje 2 litra ujë aty brënda, praktikisht në shta dhe më duen në disa gota ujë tepër për ta aplosuar. Me gjitha të kjo varet nga aktiviteti fizik që ka personi. Unë për shumë që mund të rëgjit ditën edhe të kem një pun ullur, krehasuar me një sportist, kërkesa tona fiziologike për sasin e ujë, sigurisht që janë shumë, shumë të ndryshme. Uh, Pas në pjesën e drekës, për shumë në orën 12, që gjithmonë tek një gjelë e shtëpi, me shumë perime, me të gjitha perime të stinës brënda, dhe unë ma di ishtoj gjithmon edhe një lukë ekstra vaju liri. Kjo sepse acidet të ndyrore janë shumë të shëndechme për organizmin tonë, mos të arrojmë që mbi 66% e trurit të shtë ndyrë dhe a i ka nevoj për ndyrë në shëndechme qofë për në bajtur më ndihë apo për që fardulloj gjëje tjetër. Dhe gjithmonë, kjo supa ose kjo gjela që neve konsumojmë e shoqëruar me salat.